Tre makina u përfshin nga flakët në orët e para të mëngjesit të kësaj të premte janë në Shkodër. Ngjarja ndodhi në lagjen Dos Masi ku mjetet ishin parkuar. Zjarri ra fillimisht në dy automjete luksoze tip Benz të vëllezërve Antonio dhe Kledi Docina, por nga flakët u doq pjesërisht edhe një makinë tip Volkswagen që ishte parkuar aty pranë. Policia po heton në ndyshime për një zjarrvënje të qëllimshme, por nuk përjashtohet edhe mundësia e një ngjarje aksidentale.